Rikthehen kioskat në rrugët e Tiranës, por ndryshe nga zaptimet e privatëve dikur, të herë vendosen nga vetë bashkia. Disa prej tyre kanë zënë vend në zonat kryesore dhe më të popullora të Tiranës, ndërsa disa kanë filluar të hapin qepena dhe të ofrojnë shërbime ndaj qytetarëve, duke shitur produkte utilitare. Në logon e Tirana Parking dhe asaj të bashkisë së Tiranës, këto kioska pritet të shtohen, por nga një interesim pranë bashkisë së Tiranës, askush nuk jep informacion nëse administrohen nga bashkia apo u jepen me qira të tretëve dhe mbi çbaza përcaktohet vendodhja e tyre. Bashkia nuk jep informacion nëse në këto kioska do të shpërndahet edhe shtypi i shkruar që sot shihet nëpër stenda ambulantësh. Para 15 vjetësh botuesit e shtypit kanë paraqitur një projekt për shpërndarjen e shtypit në kioska, në njësi përmarrje të përbashkët. Ndoshta këto kioska mund të shërbenin për të zbatuar atë projekt, por me pronar bashkinë e Tiranës. Gjithsesi bashkia nuk ka dhënë asnjë informacion as qytetarëve apo bizneseve që po familiarizohen me objektet e vendosura para bizneset e tyre. Gjithçka që mund të thonë është se kanë parë që montimi është bërë nga makinat e bashkisë së Tiranës.